Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falënderimi takon Allahut azza wa jalla, të falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet ja çojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që e kanë pasuar e pasojnë dhe ndjekin rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtu poshtë jemi duke folur rreth 40 haditheve të Neveviut. Rreth 40 haditheve të Neveviut ose Imam Neveviut. Dhe kjo është hadithi i tretë me radhë. Hadithi i tretë. Hadithi i dytë na ka marrë pak më shumë kohë. I kam pa thonë edhe më herët, ka marrë pak më shumë kohë se ka qenë hadithi më i gjatë. Ndërsa kjo është hadithi i tretë që e ka sjell, që e ka prun librin e tij në 40 hadithet në Imam Neveviu, ndërsa hadithi në esencë gjendet në Buhari dhe Muslim. Dhe ju kam pas treguar që kur themi në Buhari dhe Muslim, hadithi është i vërtetë pa diskutueshëm. Dhe ky hadith që e ka transmetuar tash Buhariu dhe Muslimi vjen për Abdullah ibn Omerit. Abdullah ibn Omerit. Dhe hadithi paraprak ishte prej Omerit vet. Ky hadithi i tretë në radhë ishte, ky i tretë në radhë është prej Abdullah ibn Omerit. Abdullahit, djalit të Omerit. Abdullahi ky ka qenë prej sahabive normal, kur ka ndru jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka pas lan Abdullahun të vogël, jo të madh. Po jo i vogël kështu, po ka qenë i ri, domethënë a ka pas hyrë atëherë në moshë madhore, ajo që i ri ka Abdullahu. Ndërsa ka shumë transmetime që ka shumë hadithe që i ka prun kë Abdullah ibn Omeri. Kjo që ka prun këtë hadith tash, ka shumë hadithe. Dhe ka qenë një sahabi që prej sahabive, prej atyne personave, prej atyre kokave që më strikti është përpiq me ndjek pejgamberin alayhis salam hap pas hapi. Shka të ka bo diçka pejgamberi alayhis salam, ai është përpiq me bon. So që ka rastis nëherë kur e ka marrë një rrugë. Abdullah ibn Omeri kjo, transmetuesi këtij hadithi. Ka rastis nëherë ka marrë një rrugë, ndërsa ju kujtohet atij që në çfarë rrugën ka pas pushu i herë pejgamberi me një pemë, me një vend. Edhe ky hiç, domethënë ai vetë pse ka pushu pejgamberi, se thotë që është sunet, fillimisht. Mirë, po ky vetë pse ka pas pushu pejgamberin një herë, edhe pa pas nevojë për pushim, është nalt që ato dhe ka pushu. Ky ka qenë strikt në ndjekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ky thotë se e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Bunya al-islamu ala khamsin." Islami është ndërtu mbi 5 shtylla. Islami është ndërtu mbi 5 shtylla. Këto shtylla që janë këtu, janë përmend pak edhe në hadithin paraprak që na kanë thënë për to. Për këta dhe shumë detaje për çdo shtyllë më nuk hina, se veç janë përmend në hadithin paraprak. Ato që u tha më herët në derset e kaluara. Ndërsa Islami është ndërtu mbi 5 shtylla. Cilat janë ato? Ta shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Shtylla, këto 5 shtylla janë e para: dëshmia se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, është pejgamberi i Allahut. Wa iqamis salat, edhe me fal namazin, wa ita'iz zakat, edhe me dhon zakatin, wa hajjul beiti, edhe me kry haxhin, wa sawmi Ramadan, edhe me agjëru muajin e Ramazanit. Pak dallim për ata që morrin vesh në shkencën e hadithit dhe që këshyrin preciz senet. Se ata hadithologët, muhadithinët, normal senet në hadithi këshyrin preciz. Pse që kjo shkryjnë ka orë këtë hadith, pse në hadithin tjetër s'ka orë një shkryjnë. Pse që tu ka orë një fjallë për para, një mbrapa, këtë me detaje këshyrin hadithit e pejgamberit. Sallallahu alaihi wasallam, se është figura e vetë me që meriton kështu mja këshyr me detaje. Ndërsa,
I vetë një dalim për këtij hadithit të Abdullah ibn Omerit, për hadithit të Omerit të mëhershëm që këna thonë, është se në ato të mëhershëm e keni vej kur thuna në fund ketët edhe haxhin me bon pash mundësi. Ndërsa ky në fund të thot agjerimin e haxhin e çet para agjerimit. Dhe që keni një farë dallimi, s'ka diçka tjetër. Ndërsa ky hadith na tregon neve se Islami u themelej ka, u ngrihet ka në pesë shtylla. Dhe këtu shtylla, këtu të Islamit, nëse mujna këtu 5 shtylla të Islamit, që tha pejgamberi është ngrit Islami në 5 shtylla, ndajnë dietarët në këtë hadith, i ndajnë në 4 degë, në 4 vende, në 4 pozita, i ndajnë. Cilat janë ato? E para është në tohin është amelu lisaniyun wa qalbiyun. E para që hyn këtë hadith është vepra e gjuhës, nëse mund të them vepra e gjuhës dhe fjala. Se kur tha pejgamberi Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla, cila tha e para? E para tha është me thon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Që kjo me thon punë e kujt ka? Ka punë e gojës. Po mirë, çka e mërmendja? A mjafton veç çikash punë e gojës me kon? Fjallë e gojës, pa kon edhe e zemrës. A e mërmenja që mjafton? Nuk mjafton. Nëse njoni për shembull thot la ilaha illallah, por ai në fakt nuk e beson. Ai thot la ilaha illallah, por në fakt e urren. Po nashta thot disa për me ta bëj çefin ty, ose për ndaj arsye dunjavie të dunjos diçka, me or ndaj pozitë, ndaj pas ku di, ndërsa nëse njoni e thet çishtu, veç thot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, anë në fakt nuk e ka të zemrës, nuk e ka besimin e zemrës. Ati ai pranohet, nuk i pranohet. Për ndryshe, Jusuf, për ndryshe kishmi me i thonë edhe munafikave në kohën e pejgamberit, dhe munafikave të ma vanshëm që kanë ardhur, me ju thonë besimtar. Pse? Po munafikat e kanë thonë. Munafikat kanë thonë la ilaha illallah, jo vetë që kanë thonë, po edhe këtë që kanë vepru, jo edhe këtë namaz dhe kanë folë. Vetë që ka ikë në namaz kanë ka fungë, pak ma ka fungë, për ndryshe, namaz dhe bëri kanë veli, jo vetë që kaqë. Po ka rastis në herë dhe në beteja kanë morë pjesë. Pa janë ka musliman, Allahu në Kur'an për munafikat ka thonë, se munafikat janë fi derkil asfali minan nar, në shkallën më të fundit të xhehenamit. Pra në dënimin më të rëndin në xhehenam e kanë munafikat. Pra sikur të mos u kuptoj ke për kësaj fjalës që duhet fjala e gjuhës edhe kjo besimi i zemrës mos me kon bashk, atëherë nuk i pranohet dëshmia shahadeti. Për këtë arsye dietarët islam kanë thonë bile kur tha pejgamberi se unë pendoj tash këtë hadith shtyllat e islamit tash po i ndonë në 4 degë, këto po punona me tugu. Dhe dietarët islam bile kanë thonë është ijma, konsenzus, pa naj mos pajtim mesin e dietarëve, krejt e hlusunetit një fjale se me mos me thonë shahadetin nuk je musliman. Apo nuk ka 2 fjalë. Dhe gjmon ka punë shikull islam edhe plot tjerë në fëto, kam punë këtë gjmon konsenzusin. Me mos me thonë, s'ka ka musliman joni. Pse njoni për shembull në arritet afër shtëpive tona, mund të jetë këshijuni, ose në shtetin ton, ose në fshatin ton, mirë po ai as që ka ditë shahadetin kur, dhe as që ka thonë kur, tani ma që as që ka ditë, se ka thonë, as që ka kuptu, normal, as që ka kuptu kur, tani normal as vejpër s'ka po kur, ai person nuk llogaritet. Këtë është në rregull, na muna mulut për to muna, nuk lejohet, po bie fjala, edhe nëse kishmi mulut për to vazhdimisht e kur pa janë lutjet kundër ti, por ati nuk i pranohet. E para pra çenka që unë zgjedh ka për këtë hadithi është vepra ose lëvizja e gjuhës dhe fjala po hika shtylla e parë ose ndomja e parë në këtë hadith. E dyta, kanë thonë këtu hin amelun bedeniyun, vepra e trupit. Në këtë hadithin që u përmend, për Ibn Omerit po hikan veprat e trupit, që po hikan shtyllat e islamit, veprat e trupit tanë. Cilat janë veprat e trupit tanë?
Janë namazi. Namazi është vepër që të dush me lëviz. Tak bismillah, veç lëvizja jote më së pari me shku me marr abdes, me kthyer vendin e akit pastër te. Pastaj më mbulu pjesët e trupit, këtu do të vepër. Mu drejtu prej kibles se këf nevoja me qita në i farë sutre, në i farë pengese, ka dal bismillah, Allahu ekber të levizja, këtë levizja janë fjala, pastaj me t'janizme të me shku në ruku, për ruku s'mu që, kerejt këtu janë veprat të trupit tandë. Këtu veprat të trupit tandë e dëshmujnë se je ka e plësën një prej 5 shtyllave të islamit. Kjo është namazi, por është edhe agjerimi. Agjerimi është vepër e trupit tandë, Gjafër. Është vepër e trupit tanë. Pse? Për shkak se ti ku ta agjerejsh të pakët borku. Apo? është vepër, ti s'ki me shtingoj kërgja. Vish në harrefsh. Për ndryshe, s'ki me shtingoj, me pi s'ka, me hangër s'ka, me ju afru bashkërtës nuk ka, edhe unë të menajt ketë ato janë vepër e trupit tandë. Pra me këtu dy vepra, që jenon këtë hadith, namazi agjerimi, e të regën se një, ose trupi jëtë, ose ti si insan, si njëri, si musliman, je ka e qënë në vendë, je ka e plëtsën shtyllat të islamit. Tjetër, është kënë thonë, në tohin, ose një lloj shtyllët të islamit, ko të baj me mollin tanë në përgjësi, ose vish me mollin tanë ko të baj. Cila, për shembull, është zekati. Zekati është shtylla e islamit, por nuk ko të baj as për gjuhën tonde, as për të folurën tonde, por ko të baj me mollin tanë veç. Ko të baj me mollin tanë. Nëse kitë nej, të kenë nejt ato një 85 gram ori, ose po ore, euro, so vlejnë 85 gram ori e edhe ma shumë, apo e ki obligim me qu në vend këtë shtyll, me plotësu këtë shtyll të islamit, ki obligim 85 gram ori të ati llojet 24 karat, që janë ata që morën vesh në ori. Në kështu edhe ma shumë, nëse e ki obligim, nëse nuk e qënë në vend, nëse nuk e jep zekatin, atëherë ti e ke la mongi një prej shtyllave të islamit që është orë në këtë hadith, që ta pejgamberi islamin ndërtohet në tu. E që, me thonë drejten, nëse muslimanët e botës cutit kishin me qu në vend, veç këtë shtyll ta kishin qu në vend, nuk mendojnë se kishte me mbet as një musliman ftyrë tukës i varfër mo. Nuk mendojnë. Të mos kishte me mbet as një musliman i varfër në ftyrë tukës, nëse veç që kjo shtyll. Mirë po, a i ka milionat, edhe pse i ka milionat edhe i dhimben në 2.5% e asojna me dhonë, me nësë u fik dunjoja, ajo është çështja pastaj tjetër. Pastaj, këtu hene veç, ko të baj veç me një për shtyllave, ko të baj veç me pasurinë tonde. Po është një shtyll, ko të baj me pasurinë, dhe edhe me pasurin, ko të baj edhe me trupin tandë. Cila është kjo? Haxhi. Ti kur shkësh në haxh, duhesh me konë edhe me trup atje. Për me shku në haxh, me konë me trup. Edhe dhëtë me posë dëpore me shku, se këtë që shtajtë të kuve të fundit. Edhe dëpore këtë për me shku në haxh, edhe me trupin tandë, po duhet punë edhe e trupit tandë, edhe e gjepit tandë, për me qunë në vend, këtë për e shtyllave të islamit. Mirë po, këtë dini islam, s'na ka ngarku sa s'mujna me bojt, nëse si ki kushtet si ki, atër Allahu s'të ngarkën dhe nuk të dënën pëse ti s'pe e krynë haxhin. Por, që ditë si ti bajsh, obligimin e ki në shpinë tonde, për ndryshe nuk dënën Allahu Azza wa Jalla. Këtu po hinë pra një prej shtyllave pas ka të baj me trupin tandë dhe pasurin tënde, e që ka haxhi, një prej shtyllave ka të baj veç me trupin tandë, e që ka lodhje trupit tandë është namazi dhe është agjerimi, pastaj një prej shtyllave pas ka të bëj me gjuhën tënde dhe zemrën tënde, e ajo është shahadeti. Kjo është në pika të shkurtra rreth hadithit të tretë. Dhe me këto më përfundotëm hadithin e tretë, e herën ashme inshallah me dorë në hadithin e katër, të haditheve që i kam mbledh Imam Neveviu. Këtë ishte që hadithë të më thonë për ta ne kullu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum.